shëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi përsëri me mua mësuesën belgizare Hyseni Kryeziu. Një sija mësimore që do të realizojmë sot është nga lënda njeriu dhe natyra, për klasën e dytë dhe titullohet Ushqimi jo i mirë mund të ketë pasoja. Këtë një sija mësimore do ta gjeni në librat tuaja faqe 25 dhe 26. Të dashur nxënës, ne tashmë kemi mësuar se sa i rëndësishëm është ushqimi për jetën tonë. A i bën pjesë në grupin e nevojave primare, që do me thënë, pa ushqim, jeta është e pa mundur. Por, që ushqimi të keftë efekt, duhet në radhë të parë të jetë i lloj-llojshëm, i pastër, i rregullt dhe i shëndetshëm. Në orët e kaluara, kur kemi mësuar për ushqimin, kemi thënë se yndyrnat në ushqim, sheqernat, mande i lëndët e gazuara janë shumë të dëmshme për shëndetin ton. Këtu në ekran po shihni disa lloje të ushqimeve. Pyetja është, cilat ushqime janë të shëndetshme e cilat jo? Është fjala për këtë fotografi. Shikoni me kujdes. Ju sigurisht do të thoni që molla është ushqimi shëndetshëm, sepse kemi thënë që frutat bëjnë pjesë në grupin e ushqimeve të shëndetshme. Mandej, çka mendoni ju? Cila nga këto ushqime është tjetër i shëndetshëm? Është sallata me perime? Po tjetër? Është jogurti? Po patatet e skuqura janë ushqimi shëndetshëm? Sigurisht që jo. Tjetër, cili është ushqimi shëndetshëm? Është qumshti, pra është produkti që ju e konsumoni më së shumti dhe është ushqimi shëndetshëm. Nga ushqimet e shëndetshme, tjetër kemi edhe peshkun, i cili bën pjesë në grupin e ushqimeve më të mira që duhet të konsumohen më shpesh. Çfarë dini për ushqimet e shëndetshme dhe ushqimet jo të shëndetshme? Siç po e vreni edhe vet, kemi tri kolona. Kolonën D, që ju do të tregoni çka dini për ushqimet e shëndetshme. Kolonën dua të di, ku ju vë intereson diçka për ushqimet e shëndetshme, dhe kolonën mësova, ku në fund të kësaj ore mësimore ju mësoni cilat ushqime janë të shëndetshme dhe më vonë do t'i vendosni ato në shtëpi. Pra është mirë që këtë pamje ta punoni edhe në shtëpi në pletore tuaja, mandej ta plotësoni. Do me thënë në fund të orës mësimore ta plotësoni edhe kolonën mësova. Çfarë dim për ushqimin e shëndetshëm? Për shembull, në kolonën di shënojmë, ushqimi i shëndetshëm i jep energji trupit. Tjetër, çfarë dim për ushqimin e shëndetshëm? E dim se nga ushqimi i shëndetshëm fitojmë imunitet. Sigurisht dini edhe shumë të tjera, por ne i kemi shënuar vetëm këto dyja. Atëherë, çfarë doni të dini për ushqimin e shëndetshëm? A ka ndonjë pyetje që ju intereson diçka për ushqimin e shëndetshëm, apo sa herë në ditë duhet të ushqehemi? Njëra nga pyetjet mund të jetë kjo. Sa shujta kryesore duhet të ham në ditë? Dhe pas leximit të kësaj njësie mësimore apo pas dëgjimit të saj, kur ju të mësoni sa shujta kryesore të ham në ditë, ju i shënoni në kolonën mësova. Për shembull, në ditë duhet të ham 3 shujta kryesore. Njësia mësimore pra që e keni në libra tuaja është ushqimi jo i mirë mund të ketë pasoja. Siç po e vëreni edhe ju të dashur nxënës, këtu kemi 2 fëmijë që po ushqehen. Vajza quhet Hortensia, kurse djali është Riane. Shikoni me kujdes si ushqehen ata. Çka mendoni ju? Cili nga këta 2 po ha ushqim të shëndetshëm? Shikoni me kujdes.
Fillimisht, ajo që na bie në sy tek hortensia është se ajo ka përpara qumështin. Dhe ne e dim që qumështi bën pjesë në grupin e ushqimeve të shëndetshme. Mandej ka mollën, mandej ajo përdor bukën e zezë gjithmonë, mandej ka sallata të ndryshme, pemë dhe perime me bollëk apo mjaftueshëm, dhe siç ajo që na bie më së shumti në sy është ëmbëlsira. Ku ne shpesh themi që nuk është ushqim i shëndetshëm, por në qoftë se ajo në përbërjen e vet ka fruta dhe gjëra të shëndetshme, atëherë lejohet të konsumohet. Ndoshta jo shpesh, por ndonjëherë. Shikojeni tash rionin nxënës të dashur. Si ushqehet ai? E shikoni çfarë ka afër gojës? Ai ka një hamburger. Dhe si që dim të gjithë, hamburgeri bën pjesë në grupin e ushqimeve jo të shëndetshme. Pra, bën pjesë në grupin e ushqimeve të shpejta. Gjithashtu, ai konsumon ushqime me patate të skuqura, mishpule gjithmoni skuqur, qokolata, ëmbëlsira që në përbërjen e tyre kanë qokolat, e tjera. Pra, si që mund të avëreni, këtu në mesin e këtyre dy nxënësve, shëndetshëm ushqehet hortensia, kurse jo shëndetshëm ushqehet riani. Mundohuni që edhe ju të ushqeheni njëjtë si kurse hortensia, gjithmonë më shumë pemë dhe perime. Shujtat dhe mes shujtat. Trupi njerëzit ka nevojë për 3 shujta kryesore dhe 2 mes shujta. Shujtat kryesore janë mëngjesi, dreka dhe darka, kurse mes shujtat janë ushqimi që hamë në mes të mëngjesit dhe drekës dhe drekës dhe darkës. Si që mund të avëreni edhe ju, për mëngjes çdoherë konsumojmë qumësht, mandej kemi marmelata të ndryshme, pemët gjithmonë duhet të bëjmë pjesë edhe në shujta dhe në mes shujta, sepse ato kanë rolin më të madhë në shëndetin e njerëzit. Mandej, për drekë gjithmonë preferohet mishi, një ushqim që është më i fortë, më kalorik, që jep më shumë energji, kurse për darkë preferohet ndonjë sallatë lehtë, ndonjë supë, ushqimi nuk duhet të jetë edhe shumë i fortë apo i rënduar për darkë. Kurse për mes shujta, ndonjë pemë, biskotë, ndonjë salate lehtë e tjera. Tani kemi një këshill. Mundohu që ushqimin ta marrësh çdo herë me rregull. Kjo do të duhet të përfshinte 3 shujta kryesore dhe 2 mes shujta. A mund t'i raditësh shujtat sipas fotove? Shujtat, do me thënë, janë mëngjesi, dreka dhe darka. Kurse mes shujtat, si që thamë më herët, është mes shujta në mes të mëngjesit dhe drekës dhe mes shujta në mes të drekës dhe darkës. Këtu në ekran kemi drekën që është me peshk dhe darkën që është një supë dhe një salat perimesh. Kurse të tjera ju do të shënoni vetë në nxënës të dashur, ashtu si që mësuam deri tani. Të dashur nxënës, ju po vëreni në ekran që kemi një kërkesë ku thotë: "Përpiloje një plan të ushqimit të shëndetshëm për një ditë." Çfarë ham për mëngjes? Çfarë kemi në mes shujtën e parë? Mandej dreka, mes shujta e dytë dhe darka. Për shembull, për mëngjes ne kemi qumësht ose lëng portokalli, bukë të zezë dhe fruta të freskëta. Mes shujta e parë mund të jetë me pemë, biskota, ara, lajthi e tjera. Dreka, si që thamë më herët, duhet të ketë në të përmbaj më shumë mish, patate të zira, zakonisht preferohet mishi i peshkut i cili është edhe i lehtë edhe i shëndetshëm. Kurse të tjera ju do t'i shënoni vetë, do me thonë mes shujtën e dytë dhe darkën ju do t'a shënoni vetë. Dhe
Tani nga jo që mësuam deri tani për ushqimet e shëndetshme, kemi një kërkesë. Identifikoni ushqimet e shëndetshme dhe jo të shëndetshme dhe shënoni në fletore llojet e atyre ushqimeve. Për shembull, ju do të punoni sipas këtij modeli që është paraqitur në ekran. Në një anë do të shkruani për ushqimet e shëndetshme, kurse në anën tjetër për ushqimet jo të shëndetshme. Të dashur nxënës, në fund kemi disa këshilla për ushqim të shëndetshëm. Është mirë t'i shikoni me kujdes dhe t'i përmbani këtyre këshillave. Gjithmonë të hani mëngjes dhe të përpiqeni të përfshini qumshtin, bukë të zezë dhe fruta të freskëta. Pini shumë ujë gjatë ditës. Këtë rekomandime japin gjithmonë edhe mjekët, që të pini sa më shumë ujë gjatë ditës. Shmangni ushqimin e shpejt, jo të shëndetshëm dhe mezët. Vëni qëllimin për të pasur 5 ose më shumë servime të frutave dhe perimeve në ditë. Hani ushqim të pasur me omega 3, ku në atë ushqim bën pjesë sardelët, salmon dhe arra. Të dashur nxënës, e kine dëgjuar edhe më herët, ju a rekomandojmë edhe sot. Ushqeuni sa më shëndetshëm. Hani sa më shumë ushqim të shëndetshëm. Kaq ishte për sot, miropafshim në orën e ardhshme.